Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Shurup kundër kollës dhe virozave me gjethe dafine dhe shërebel, për vetëm 10 minuta trajton këto probleme. Me qënë se asgjë nuk funksionon, do të tregojmë në këtë video një recet efikase dhe naturale për shëndetin tuaj. Kjo është një recet e vjetër, në internet do t'a gjeni në shumë mënyra, por edhe shumë të tjera janë të ngjashme dhe përbërësit kryesor në këtë recet do t'jenë shumë të rëndësishëm në efikasitetin e saj në shëndetin tuaj. Përbërësit që duhen janë: një filxhan rreth 200 ml me sheqer, një filxhan me ujë, 10 gjethe dafine, 2 gota me shërebel, të cilat mund t'i përdorni të thata. E vendosni sheqerin në zjarr dhe e ngrohni butësisht derisa të fillojë të shkrihet. E skuqni derisa të marrë një ngjyrë karamele, por keni kujdes që të mos digjet. Shtoni një filxhan me ujë, e mbuloni dhe gatuani derisa të shkrihet sheqeri. Pastaj shtoni gjethet e dafinës dhe sherebelën, i gatuani për 10 minuta. E lini shurupin të mbuluar në një tenxhere në të cilën ishte zier derisa të ftohet. Pastaj e kulloni dhe e ruani në një shishe ose një kavanoz qelqi. Përdorni 3 lugë gjethet çdo ditë, një luk çaji për fëmijët gjysmore para ngrënies. Shurupi mund të pregatitet edhe pa sherebel. 5 lugë sheqer me 5 lugë gjethe dafine shtohen në 10 lugë me ujë dhe zihen për disa minuta. Më pas lihen të ftohen dhe konsumohen në dobi të shëndetit tuaj. Me gjethe dafine dhe pak mjalt ju mund të krijoni një shurup shumë efikas kundër kollës. Mjafton të zihni disa gjethe dafine dhe çajin e përfituar ta përzieni me pak mjalt. Më pas me anë të një shiringe mund t'i jepni 5 ml 3 herë në ditë të afërmet tuaj, ndërsa të rriturit mund të konsumojnë atë në formën e çajit. Kjo përbërje është shumë efikase kundër kollës, por jo vetëm kaq. Por cilat janë disa veti çuditërse të gjetheve të dafinës? Gjethet e dafinës janë të mbushur me vitamina dhe minerale, ndërto ka edhe shumë vitamina A dhe C, ndërsa nga mineralet në dafin përfshihet hekuri, kalciumi dhe magnezi. Aroma e gjetheve të dafinës i largon insektet, prandaj përdoret edhe si një mjet për luftimin e molit, me rimangave dhe insekteve të tjera. Veti çëruese të çajit nga gjethet të dafinës janë të dëshmuar edhe të diabetikët, por nëse keni bronkit ose koll, ju mund të pini çaj nga gjethet të dafinës. Për çaj ju duhen 10 gjethe dafin, gjysmë litri ujë dhe disa lugë gjethe të mesme me sheqer. Pini çaj ose 2 ose 3 herë në ditë derisa të ndjeni më mirë. Çaji stimulon qarkullimin e gjakut dhe është një mjet i shkëlqyer në parandalimin e gripit, qetson dhimbjet e kokës dhe qetson venat që dhembin. Të gjitha fshehtësitë e gjetheve të dafinës nxisin humorin e mirë, rregullojnë tretjen, zvogëlojnë rrezikun nga sëmundjet kardiovaskulare. Për forcimin e sistemit imunitar, më efikas është vaji i dafinës, ndërsa rekomandohet sidomos në reduktimin e stresit. Ka efekte të forta të dhimbje të forta për shkak të spazmave muskulare. Gjethet e dafinës përdoren shpesh në kozmetik. Ato shtohen në locione për shampo për flokët e yndyrshëm, si dhe stimulon rritjen e tyre, gjë që janë një zgjidhje e shkëlqyer për të pasur floksa më të shëndetshë. Dafina është një nga produktet më paraardhëse që është përgatitur në shumë mënyra. Ajo mund të përdoret për të pastruar rroba dhe enët e kuzhinës, veçanërisht në rastet e shfaqjeve të epidemive. Rumaket e lashta përdorin dafinën për të trajtuar sëmundje të ndryshme të mushkërive. Në ditët e sotme vlerat e dafinës shkojnë për tej dhe përfshin në stomakun dhe veshkat. Këto gjethe fantastike kanë aftësinë të detoksifikojnë trupin, të ngadalsojnë procesin e plakjes, përshpejtojnë procesin e shërimit, mbajtjen e organizmit të mbrojtur nga infeksionet, mbajnë diabetin nën kontroll, përmirësojnë shëndetin e zemrës, reduktojnë inflamacionin, reduktojnë frymëmarrjen, përmirësojnë tretjen, lehtësojnë dhimbjet nga reumatizma, luftojnë bronkitin, parandalojnë gripin e shumë të tjera. Gjethet e dafinës vijnë nga familja Laurus nobilis, vend lindja e të cilës është Mesdheu. Kjo bimë hyjnore është e pasur me vitaminën C, vitaminën B dhe A. Kjo e fundit është një antioksidant natyral që njihet për vetit në mbrojtje të shikimit, por edhe në mbrojtje nga sëmundjet të mushkërive. Dafina ka në përmbajtje të saj një lëndë të niveleve të larta të mineraleve si bakri, potasi, mangani, hekuri, zinku dhe magnezi. Potasi ndihmon në mbajtjen nën kontroll të rrahjeve të zemrës dhe tensionit të gjakut.
hekuri është elbësor në prodhimin e qelizave të kuqe. Dafina është e mirë edhe për sistemin imunitar. Gjethet e dafinës kanë një impakt të fortë në sistemin ton tretës si diuretik dhe ulin nivelin e toksinave në trup dhe reagojnë ndaj helmeve ushqimore. Përmbajtjet organike të gjetheve të dafinës gjithashtu ndihmojnë me tretjen dhe qetësojnë stomakun e trazuar dhe zorët. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Vaj dafinës mund të përdoret për të lyer krahërorin dhe të ndihmojë në probleme të ndryshme që mund t'i kanosen aparatit të frymëmarrjes. Nëse nuk keni mundësi të provoni vajin, mjafton të zgjeni ujë të dafinës dhe të shfrytëzoni avullin që do të lehtësoj edhe do të eliminoj bakteret e rrezikshme që gjenden në sistemin tuaj të frymëmarrjes. Por kujdes se përdorimi i vajit të dafinës indalohet gravesht atzana, pasi mund të shkaktoj komplikacione në shëndetin e tyre. Ai mund të përmirësoj edhe shëndetin e flokëve. Nëse doni të përmirësoni shëndetin e flokëve dhe të ishni zbokthin, atëherë përdorni gjethet e dafinës, i lagni ato në ujë dhe fërkoni lëkurën e kokës pas larjes. Përbërësit e dafinës do të heqin zbokthin dhe zbucin lëkurën e thatë. Një nga vlerat më të çmuara të dafinës është se këto gjethe reduktojnë inflamacionin e organizmit. Gjethet kanë në përmbajtje të tyre element të njohur si parotenoide që reduktojnë irritimin e zorrës së caktuar dhe të cilat mund të jenë të prekura edhe nga sëmundje të ndryshme. Gjethet e dafinës kanë në përmbajtje të tyre acid kafeik dhe rutin, dy element që japin zemrës forcë. Rutina forcon kapilarët e gjakut në zemër, ndërkohë që acidi largon kolesterolin e keq nga sistemi kardiovaskular. Kombinimi i fuqishëm i antioksidantëve që gjenden te dafina mbrojnë organizmin nga radikalet e lira, që shkaktojnë mutacione të qelizave të shëndetshme dhe ato të dëmshme. Këto përbërës parandalojnë një mutacion të tillë. Dafina mund të përdoret kundër ankthit dhe stresit. Dafina ka një efekt lehtësues, çlirues dhe qetësues. Trumza, borziloku dhe dafina kanë në përmbajtje të tyre linaol, një element që ul hormonin e stresit në organizëm. Nga gjethet e dafinës të ndihmojnë të qetësohesh edhe në momentet më stresuese kur ankthi është i lartë. Dafina mund të përdoret kundër diabetit. Gjethet e dafinës kanë lidhje direkte me rregullimin e niveleve të sheqerit në gjakë. Konsumimi i gjetheve ul rrezikun e sëmundjeve të diabetit. Vaj ulliri me gjethe dafine mund të përdoret për të trajtuar variqet dhe dhimbjet e kyçeve. Vajin e dafinës mund të ngrohni në avull dhe më pas të përdorni në fërkimin e kyçeve dhe gjymtyrve që keni dhimbje. Përveç kësaj, vaj shërues mund të përdoret për të trajtuar ulçërën limfatike, migrenën dhe infeksionet të veshit. Nëse keni dhimbje të forta koke, aplikoni atë në të dy anët e kokës. Dhimbja do të ikë brenda pak kohe. Këtë vaj mund ta pini për problemet e stomakut, mëlçin dhe oreksin. Mund të konsumohet një lugë gjethe në mëngjes esëll për 30 ditë, kurrë në përsërisni nëse ndjeni të nevojshme. Me dafinë mund të përdorni kundër gripit, bllokimeve dhe sekrecioneve. Kura me avullin e lëshuar nga dafina jap rrugë të frymëmarrjes dhe zhbllokon hundët. Ekspertët rekomandojnë zjerrjen e gjatë gjethe të dafinës në dy gota me ujë dhe pasi ujit ketë marrë valë, e ishni nga zjarri dhe hidhni në një enë tjetër. E mbuloni kokën me peshqir dhe mbani fytyrën pranë enës. Mbylleni frymën thellë dhe nuhatni aromën e këndshme të dafinës. Dafina përdoret një mënyrë efikase për të trajtuar kollën e thatë. Kura kundër kësaj kolle përgatitet shumë lehtë në kushtet e shtëpisë. Në një tenxhere me çajnik, ju ulëzohet të hidhni dy gota me ujë dhe më pas 6 gjethe dafine. Pasi të keni zjerë për 15 minuta, e kulloni lëngun dhe lini të ftohet. Lëngun e hidhni në një tas qelçi dhe shtoni gjithashtu një lugë gjethe me sheqer kafë dhe lëngun në një limoni. E përzieni mirë përbërjen me një tjetër lëngë të futur në një kavanoz me kapak, të cilën mund ta ruani në frigorifer për 7 ditë. Gjethet të dafinës janë shumë të mira kundër bronkitit. Me to ju mund të bëni kompresa të mira shëruese. Në një tenxhere të vogël lidhni dy gota me ujë dhe pasi të ketë marrë valë, shtoni 3 gjethe dafine. E fikni sobën dhe më pas pak minutash në një tenxhere, hidhni një nap në të cilën më pas mund të përdorni si kompresa dhe ta mbani në krahëror. Një mënyrë tjetër është që pasi gjethet e dafinës të kenë qëndruar në ujë të ngrohtë për disa minuta, t'i vendosni më njëherë mbi krahëror. Aroma e thellë dhe dafinës ju duhet për 4 deri në 5 gjethe dafine dhe 2 gota me vaj bajame të ëmbël. I pastroni gjethet dhe më pas i vendosni në kavanoz
dhe i përdorni sa herë që të keni nevojë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.